Mevlan Shaba pritet nga fansat e ti për të sjell këngën më të re me Shpat Kasapin, por ajo çfarë ne kemi vënë re ditën e sotme është se Mevlan Shaba nuk ka postuar për gati 24 orë në profilin e tij në Instagram. Ai është mjaft aktiv në këtë rrjet social dhe kjo ka çuditur dhe ka bërë merak fansat e këngëtarit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Për gjendjen e tij shëndetësore, se si është ai, pasi të gjithë e di mirë që ai është shumë i ngarkuar me koncerte dhe pushimet i ka bërë pjesërisht, pasi nuk ka mundur të pushojë qetë me ditë e ditë me radhë.